bashku me zonjën Vjollca tashmë për të realizuar recetën e dytë, një recetë shumë e këndshme, shumë e shijshme, verore më duk. Po, shumë verore është, dhe shumë e thjeshtë. Do është gati në shijen e milefoljes, por plus ka dhe fruta që ju preferoni, si që thash. Mund t'a bëjmë me mjedra, ju mund t'a bëni me boronica, mund t'a bëni me fruta të, edhe të soptuara në kubik. Tani, unë në fillim do të bëj kremin, me qëllim që kremit mëftohet një qik, se nuk mund të vë frutat si për kremit, kur janë të friskëta, dhe kremit jetë shumë i nxehtë. Këtu kam, si që shikoni, 250 ml qumësht. Edhim qumëshin të nxere. Kam 50 gram sheqer. Kam dhe 15 gram miell dhe 20 gram nisështë. Do të jenë për masat fikse, zonja Vjollca? Po tani që mos të dali shumë i trash, është po thuaj se një luk gjelle me miell dhe një luk gjelle dhe një maj me nisështë dhe një gjysëm me nisështë. Mjafton. Kam sheqer vanilje, është edhe një luk kafe, mund të them gjalp, por që ne do t'ja hedhim mbas si kremi të jetë formuar dhe ta kemi nxjerr nga zjarri. Kaq, janë dhe 3 të verdha veze që t'i përgatisim tani. Vezat tona o vital. Ja. Yeah. Që janë gjithmonë me ne. Ëmbëlsirë apo jo ëmbëlsirë qoftë ajo. Po, po. Është një nga përbërësit kryesor në familje, që në frigoriferin ton është plot, çdo ditë. Ose ëmbëlsirët e duan, tavakosit e do, kekët e duan, byreku e do, nuk e di se sa shumë, supat e duan, kështu që pa tjetër që... Ja, filloj është në frigoriferin ton. Razojmë një qikë këtu. Jedim që në fillim këto gjitha. Prandaj nuk është e mundimshme kjo recetë. Ja, një të verdhë veze. Përzej mirë. Vazhdoj me tjetrën. Past me fruta pylli, jeni duke ndjekur nga zonja Vjollca. Ja, unë i bje kështu, kësa e bëjmë kolaj kështu. Mund të shikojmë një herë përbërësi, zonja Vjollca? Po, mund të shohim. Të pastës, qëfar në duhet për të gatuar të past me fruta pylli? Ja, dhe këtë tjetër. Kemi nevoj për një pec foliat, një e verdhë veze, një luk gjelle qumësht. Për kremin, të cilën jemi duke përgatitur tani, në duhen 50 gram sheqer, 20 gram nisështe, 15 gram miell, një maj krip, 250 ml qumës, 3 të verdha veze, vanilje, një luk kafe gjallë, si edhe fruta pylli, frutat që dëshironi të vendosni. Po. Ju si pas dëshirës gjithmonë. Largojmë të bardhat. Të bardhat mund të bëjmë afishe. Mund t'i përdorni edhe si omlet në shtëpi, sepse janë shumë të shëndetshme. Tani, ngrohim pllakët dhe do të trazojmë vazhdimisht derisa kremi të marrë varg. Dhe konsistenca këtu të bëhet shumë e trashë. Nuk duhet lënë asë një sekund pa të razuar. E, jo. Është një ngatim që duhet i rishë mbi kokë. Ne mund të punojmë për sëri, e? Mund të më ndihmosh ti këtu? Po, pa tjetër se një kokë. Apo të ndesë të plakën më mirë që mos më ndzehen. Po, po. Vazhdimishtë, edhe gjithmonë këshu më mirë, që të tretën të gjitha. Ja edhe në qitë. Tani me kujdes më shikoni
Unë do të përgatis disa kupa me ndimën e një pete sfoliat. Petën e kam në frigorifer, se nuk do tjetë peta shumë e shkrirë. Në, e kam këtë ima ta. Nëse peta shumë e shkrirë, nuk mund të akomandojmë dotë. Kam të nënë që zonja Vjosa është gjithë sekrete. Edhe peta ka rëndësinë e saj. Kjo do të hidhet në basi ajo të jetë trashur. Ka shumë rëndësi. Do të marim dy forma, por nëse ju nuk i unë. Rastësisht i kam, por nëse s'keni atë do të merrni një gotë të madhe dhe një gotë si gotë rakije të vogël. Të vogël. Kështu kemi punuar gjithë jetën me mjete rrethanore. E rëndësishme është të përfundohet puna. Po, pa tjetër që duhet në tepsi një letër pjekje. Ja, peta duhet tjetë jo shumë e shkrirë, po tjetë, sa tjetë të ketë filluar, të zbutet. Edhe po u qanë nuk ka fare problem. Unë do t'i përgatis si për kësaj letër, po kemi thënë dhe e tjetër që kjo letër është me përqindje plastike, nuk vendoset në furë. Atëherë, do të marrë me gotën e madhe që mund të keni ju, ose një formë rrumullake, dhe do t'i pres me kujdes. Ja. Një. Me një petë mund të bëni 6 copë. 2. 3. Katër. Pesë. Gjashtë. Kjo do t'jetë si bazë. Dhe unë do t'i vendosë këto, ma e të lutem, pepsin, unë i kam përgatitur që t'jenë të ftohta, dhe këtu i kam pjekur, dhe përsëri do t'i vendosë në këtë tepsi, që unë i poqa. Ja. 2. 3, 4, 5, 6, është shumë e thjeshtë. Tani, do bëj dhe 6 të tjera rrath të tillë. 1, 2, 3, sa e mirë duhet të jetë kjo recetë për fëmijët, për qëtë edhe këtë format. I kanë qefë, së një avjolëca, kjo trash. U trash? Pa. Vërë, lërë, lërë, lërë. Nuk e të sa. Jo, lërë, lërë, lërë. Vazhdo, s'ka valuar kjo. Të pak të nisi të trashet. Nisi të trashet, po gjithmonë kështu dhe da bësh, që mos jetë kokriz dhe kokriz, nuk ka valuar akoma e vite. Ok. Vazhdo. Ulja pak temperaturë. Pastaj, me këtë më të voglën, bëjmë rrafët e mesit. Mjaft, shumë mirë. Tani da edhe shke kitasi, në një tasë mundësisht më të madhë, që të ftohet, dhe do vazhdosh për sëri të akrazosh e shumë. Okej. Okay. Se kam halë që më zbutet ajo. Ja. Që të ftohet. Mund të bëjmë. Tani vetëm që të ftohet. Sa rom të mirë që vjen kë kremi. Hidhi dhe këtë gjallë në këtu. Gjallë për e regulon shumë. Dhe vazhdojmë. Tani me kujdesë, këtu, se filloj peta të zbutet. E shikon? Dhe nga temperatura që kemi këtu. U zbut shumë. Mirë, por vetëm një zonja Vjolta për të treguar. Jo. E regulojë në këto kushta. Fus një minut vetëm. Kështu si që është.
një minutë në ngrirje. Dhe ja, thoni po deshët, që nuk e gjenë zgjidhje në moment. Për të gjitha, zonja Pjolca. 2 minuta vetëm e fusë. Këtu, edhe gjithë shka është okej. Por, pak në zetë është me gjithë temperatura, sa do që kondicionerët janë në punë gjithë kohës, por, vetë vetiu, temperatura është e lartë, edhe pa gatuajmë ne këtu, edhe... Ska problem. Shkriu peta. E pa që u lëshua peta, po jo, në basi të tjenë prishur të gjitha. Po prish një cep, mund të ameremetojmë, të arnojmë, e themi këse. E vendosim në ngrirje për 2 minuta, ajo përsëri, aq sa shpejt lëshohet, po aq shpejt edhe mund të arregullojmë të situatë. Shumë mirë. Ja, merimi këtu me kremin, aq shërë të lumë shinduar. Mirë dole, se për një moment të tremba, ishte aji sekondi vendimtar. Shumë kremi të bëhet si që duhet. Duhet jeti ftoht, një qikë kjo, duhet jeti madje shumë e ftoht. Mirë, zunja vjota të kaloj pak nga të kondyjnë. Po, sa mirë, po, sa mirë. Me qënë se e kemi përdoru një herë petën, letrën, fina, për të vendosur petat, por ja, na duhet ta ripërdorim sërish. Tani, letrën e pjekjes, e dini ju, e kemi përdorë qindra herë këtu së bashkë me zonjën Vjolca, është shumë e mirë për të gatuar, sepse e keni parë rezultatet vetë. Por, edhe nëse për shumë vëldoni të shkoni për një piknik, kemi qeset këtu, të cilat, më falni, këto këtu, janë me këtë zinxhirin, zipper bags, një liter, që mund të fusni ushqime tuaj dhe të merrni me vete, ose frutat, ose çfarë keni bërë gati, ose t'i vendosni në frigorifer ndonjëherë kur ju kam tepruar pak edhe doni t'i ruani aty frutat e thata për shembull, madje edhe mund të shkruani në to edhe se çfarë keni futur, edhe datën se kur e keni vendosur dhe kështu do të jeni shumë fare mirë të organizuar për çdo gjë. Por nëse shkoni gjithashtu në piknik, qeset i keni këtu sepse si gjithmonë, mbeturina duhet mbledhur, asgjë nuk duhet lënë në natyrë. Ja kemi marrë të mirat natyrës, kështu që ta lëmë në natyrë. Një gamë shumë e gjyrë produktesh fino, sfëngjerë, telë për enët, doreza për të mbajtur duart, për të ruajtur, peceta për të pastruar tavolinën dhe të gjitha letrat e mundshme që ju duhen juve për të bërë jetesën tuaj edhe më të thjeshtë, edhe më komode. To pra ishin letrat fino, por si gjithmonë edhe arsyeja juaj për të buzëqeshur me fino. To pra, ja kemi vendosur letrën fino këtu, edhe dy herë, madje, në ta vendosim në furrë. Nuk prishet, është shumë e mirë, i nxjerr format ashtu siç duhet. Shumë mirë. Mirë, zonja Vjolca, mendoj që duhet jetë gati tani. Po, mendoj që po, ashtu mendoj të unë. Edhe peta. Ka qishte. Vendosim këtë këtu. Kjo ma di që në oprisht të fillim. Kemi tjetërën. Që ne kemi bërë një herë, to janë yllë të bukura dalin. Ja dhe këtë. Japim ca rrudhë dhe nuk ka fare problem. Gjatë kohës që piqen, ato nuk e ruajnë formë. Kaq fikse. Se do bëmehen, do bëhen si gota, do të shikoni ju. Dhe, mbasi i vendosim këtu, mesin e tyre, do të shpojmë pak me pirun, me qëllim që mos ngrihet shumë. Dhe si që po thosha, mendoj që ky gatim është shumë i mirë për të bërë së bashku me fëmijët, duke qenë se ata gjithmonë kanë qef, kanë dëshira, por edhe me format e bukura, ta presun këtë të bëju në atë së bashku me mamin. Për të kaluar kohë cilësore me fëmijët. Duke qënë se... Po, edhe ja mësojnë, se kjo së është një filozofi e madhe. Po, jo, pa tjetër, edhe ju a mësojnë. Vështërsia këtu është zero. Ja i heqim këto. Është ajo pjesa
që psikologët apo pediatrët e përdorin, e thonë shpesh që është jo vetëm kohë për të ndenjur me fëmijën. Është dhe relax. Prindi në divan dhe fëmija në divan, sicilin në terezinë e tij, por edhe është e vërtetë. Për të kaluar kohën cilësore se aty, edhe flasin pak me njëri tjetrin. Tani tham në mes i shpojmë me pirun. Kjo do fryhet, po përsëri e ulim pastaj me dorë. Po që mos fryhet shumë edhe anash. Ja. E lyejmë me të verdh veze. Këtë punë mund ta bëj Agita shumë mirë. Ja. Le të lyhet edhe çik nga anët, se i jep dekor, se nuk duket tani, po kur fryhet, shihet si është ndryshimi. Merë pjatën Agita, ku ne i kemi përgatitur ato? Po. Që edhe anash të jetë. Po. Tamam kjo e verdhë. Ja, se ka bërë gati zënja Vjollca, kaq të bukura. Ja. Si shportëza. Ky do të jetë përfundimi. Po. Tani vazhdon Agita. Patjetër. Dhe unë vazhdoj me punën tjetër. Mendes këtu. Pra, e shikon sa të ulta janë? Mundohu sa do pak ti lyesh edhe anës, Agita. Po. Tani këto këtu i shtypim kështu me duar. Ja. Ja. Shikë si është e thërmuar, krokante dhe në kombinim me kremin e but, del një mrekulli. Tamam gropëzën. Që të bëjmë bushqen pastaj. Duhet një gjep pasticerie, po dhe nëse nuk është gjepi, me një lugë, nëse do të aftohë një komplet në frigorifer, gjithmonë telefoni do të avendosim këtu në fund, dhe më pas me një rase vejzësh, qoftë kjo elektrike, ose në rase vezedor, duhet ta bëjmë kremin sa më kremos. E vendosim këtu, në këtë qepin e pasticeris, me që e kemi në, dhe do të mbushim të gjitha gropëzat. Ja. Dhe detyra ime, mbaroj. Ti vendos në furrë zonja Vjollca këto? Po. Në furrë temperaturën 190 gradë. Por në një ditë lindje, sa e mirë mund të jetë kjo recetë? Po, ose janë racione personale. Racionet janë personale. Tani, kjo bën kështu se është pak e ngrohtë. Nuk këshillohet e ngrohtë, se ngrohta na bën me avull edhe petën që ne duam ta kemi krokante. Është furra këtej. Është furra këtej, sepse mbaroj minutazhin. Mendoj që ndodhen çik ajo. Ndodhen 10 minutë tjetër. Ka marrë atë ngjyrën e mirë, është. Po ja, është e fardhë çik me. Sa e mirë që është bërë. Tava e kosit. E recetës parë. Një mrekulli. Por edhe receta e dytë, pasta me fruta pylli, nuk mbetet mbrapa fare. Po, shumë ndoj do. Pa lekur do të bëjnë do një baby shower ose nuk e di pse kjo receta e dytë më kujto ka vetëm festa të bukura me fëmijë që mund të jenë pak në natyrë me një redim të këndshëm. Veshur vajzat e vogla me fustane të bukura dhe që ecin në dorë me këtë pastë. Ato shportat në fush mund të shkosh e fut këto në një kuti. Një piknik, hap një batanie ajo shporta atje me një tavolinë të vogël dhe je shkëlqyeshëm. Në natyrë. Shumë, shumë të bukura ka ndalë dhe realisht të shishme. Edhe ju bëftë mirë. Në kushtet e shtëpisë, pra, mund të bëjmë një ëmbëlsirë shumë të shishme, dhe pse jo, për gjithë familjen, kush nuk e shijon atë, edhe të rritur dhe të vegjël.
mund të bëjmë një ëmbëlsirë që mund ta gjeni në çdo pasticeri. Iko një, minus një zdo janë vjelca. Tani kjo, qiko, një kuku i kuma. Sa e shkallë. Po ta kështë ruajtur për foto. Sa e shkallë të që u të kua. Do që s'ka problem, hajtë. Heo, s'ka problem, arbrit i falet, pa tjetër, o si jo. Tani, këto mund t'i pudrosim shumë fare pak letë me sheqer pluhur, por... Më falet. Këtë shumë për qeshëm. E shëta që më bëjmë në këtër? Tani e disim, qikë ndollë në djerësit. Ja, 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 se ti pasë. Që si jam mirë, jo, se kam. Dhe qikë ndallë në djerësit që miku këtu një, pak të në ti bëja foton dhe letë të aboshatisnin. Aty është komplimenti im. Do t'i vendosi veta i foton, atë radhitje që ti dalin fotoja yllë, se arbëri bën gjithë më në foton. Iku, fshe fare, iku. Dhe ka gojën plot duke ngrënë, për ndaj. Që lumë shë nduar, zonja Bjolta. Falim dhe i rritë. I ke brashtë mjëra pra, sa i bjevin. Ashtu, ha? Pra. Tuajat janë. Ha? Tuajat janë. Ashtu? Nuk ta nëzirëm atë, po, së pojnë që më se thua të që ta nëzirëm të avullinë. E nëzirëm të amanë. Nëzirëm të mamë. Në rjetët tona sociale, edhe këto do t'i pudros me sheqer pluhur. O, dyre teta fantastike nga duar të zonjës vjollë të sot. Edhe u shkrim pak si qeshurë, se kishim dhe voj. Ma shumtoj pjatën. Ska për të arruar, Dani, deri se zonjën tjetër. Jo, me nga bëjnë ato tjera të mbushim. E pra, ha, pra, ka për të gjithë. Bëjmë sërish. Pa. Të lumë shënduar. Pa që ishin këtoj që rencetat për sot. Ju bëftë mirë, ata që mendojnë të gatuajmë së bashku me ne.